Kur isha e vogël, më kujtohet që sa herë kisha ditëlindjen, momenti më i bukur ka qenë kur fryja qirinjtë e tortës. Dhe për çdo qiri të shtuar, shtoheshin edhe dëshirat e mia. Edhe kur bie një yll, shprehim dëshira. Edhe në Krishtlindje e Vit të Ri e njëjta gjë. Sot nuk kam ditëlindjen, por kjo tortë mban 10 qirinjtë e javëve të fazës së parë të festivalit magjik. Dhe për të fryrë qirinjtë, padyshim që nuk mund të jem vetëm, por së pari do doja të ftoj atë që ndezi 25 herë dritën e një festivali që sot ju përket të gjithëve, Ardit Gjebrea! Mirë se të gjej! Dhe duke ditur se çdo gjë që kalon nga stomaku është kaq e mirëpritur për mua, ti fryn qirinjtë, unë ha tortën.